O fluturo plumb, o përmbi hava, o përmbi hava, se gurbet qa, ri, o, Uh! Çka e fut? Ja kum zakucat. Sa fasha ke. Ngi nguli rot. Një fjalë serbe. S'po me thonë. S'po po me përdor çdo fjalë ose pa lidhje. Po me përdori, pse? Ata që njes me letra pi përdorin e. Se fort nuk kam mirë në kry që kjo. Çka? Që kjo dhe gjithë që kjo... Pse pi thoni ashtu, pse pi thoni kështu? A vetë kërka? Po është familjen. Ah, je, tash. Ai, ai ne. Se është ro shi man. Edhe Bash shi. shi verës man keme ta thënë. Shiu i verës, shiu i ngrohtë i dashuris, Ma kujton atë puthjen e qati o. E kena pas edhe vjetë ndokë që te kemi ma thënë pranverë që tash man. Se di që e kena pas. Po be kena. Hajt, hajt, thuje, thuje. Zajt me po ciu ciu ciu. E nis ki gjelbërt më bëhet, ose gjelbërt e musht. Po. E nis të ka pak shi me ra. Do të mi preka pak këto Do t'i gardhet prek pak, se po, se mi- qesin ma mirë tani. Po do është e fjala që do të mi thotë mi. Jo, është një farë fjalë që përdorsh për mi mi shkurtu. Shortu. Mi shortu, bravo. Shortu, short. Mi shortu e. Ja, nuk është me shortu ajo. Me shortu është kur të shtin Një deg në deg. Po. Edhe me izoler ja fut tani, Qa është? që me do pi kumull, mull kumull. edhe diçka duhet Çka? në qëtë proces. Hë. Meno, Ja. me ly me qyreq, man. E, po shko që ishte. Që nuk e di. A beson që e, gjithë më ka duk një farë seni tipik, tipiko shqiptar, s'ka di që e menojnë që kur i kum pa edhe këtu, Ja, ama s'është qyreq. Po nëse këtu jo me qyreq është edhe jo. Pse bubrecave? Nuk shkojnë ma nalt, ha? Nuk shkojnë qyreqet e nalt, nuk Qa e me të Ja, thonë? Se se dojnë qyreqet. Pse? Ja. Ja, bab, bab gjyshin gonë bit me qyreq. Ja, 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 ja. E ka zyrë ata në rasë shtu atë? S'kan qefe që ata man. Se i ki po bubreci man, e kanë një pioner që hic i pari. Ai e gjon rrugën, edhe tani shkon i thirr ata tjerë. hajde- Jo, kejt jonë kërkim, man. Ja, ja, veç pak ngom. I kanë ata shpionat i qojnë, edhe ata agje- agjentat i qojnë. Po, Ata- skautat. Skautat, ata janë mësuar për se nëse ata janë vetëm që di me shku dhe më kthy vet pa i mësu kërkush. A s'din kejt, ha? Jo, ngota, jo s'din kejt. Tash i ki Farë seni. ki po ki lloj lloj van që ajo është kompleks, është bubrec. man. I ki ushtar që ma të maj, pi fillimit që ma të maj, ma të ushtru, ma ma të gjumë. Edhe- Ma si të kuq? Ai- Ma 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 të maj janë, pi fillimit e fizionominë e kanë ma të madhe ata. Ata janë ushtar. Tani ki punëtor të thjeshtë që veç punojnë, e tani ki qëta farë shpiuna që dalin të parë të këshyrin kërkim. E këta s'janë të mëdha, Këta janë normal, ama janë pak ma ma çpërllit kështu, ma ma, ma të meqëm. E ata tani man shkojnë e gjojnë edhe kthejnë apet edhe i thirrin këta tjerë. E që ata tani e lojnë një farë si si një lloj rrugë me erë. Mm -hmm. E që se rrugës me erë, a i ki po këtë rresh, këtë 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 këtë. A ke përmas asaj ere më varë. Tash me bo me ra një fletë e lisit që ato me dis, hupën man. Hupën këtë. S'di çka me bo. E nisim Edhe janë nisi me hongër fletën, po. edhe ja shojnë robt aty, në thonë, a për një fletë që na prunë, ja? Po, ose a, yllën asi pisa man që lën një moll aty, vjen i thirr atë e ke moll krye s'ka ku që. Njoni man shkoi e qiti do kafe me me, me tequila i shkon. E derdhin në tokë. Shkoi njoni man e kërkoi, shkoi i thirri kejt, tu mbledhën. A ren man, a di sikur klysh kur ja qen një kofe kështu të madhe një një korit. Klysh që mbledhën kejt Po, rreth e rreth. tëk, tëk, tëk. Qashtu man kit bubrrecë mbledhën rreth e rreth të e pi kafe me tequila. Të thyn rrot. Ko, ko, para man. Tu rre, tu shku tu po belohet. Tu bo asi asi masakra aty. A tash para menoj man, ka një ndoj e kanë inçizu bile, që pe hupshin finë dhe po silleshin rreth non stop tani. E non stop sillen rreth, tu mos e vrej që janë tu sillen rreth man. E të sofin dikur. Trollau. e, e, e. Jo, desim që pi unë të pi ishte, s'ka numër, s'ka pi kurrë. Mm. A e sa thonë po prej si meshëm. E, o, sa ti budall, po kallzohesh ne, se vetëm që të s'po kallzohesh për ti meshëm. Pas në rrumë më shil. Hë? Kanë. Po, Futja. mes me është. E, interesante nonën, a, pa sharopt, çfarë çfarë. Çfarë be koja nonën? Edhe Qa me bo? S'ki qa bon. Qështu e kjo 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 dynjoj, qështu. Ju be kesh kesh një ditë aty të të e menu që kjo puna din e puna e problemeve mendore, man, psiqika, depresioni, çdo sene. A, kur ata a di që thojnë këty një herë s'kan pas, ju be ka pas po s'e ki dit, ama unë po thom, alo alo ma këty një herë. Bash këty një herë, aty kur kanë pas kur kanë pas lesh edhe në guxh. Mhm. Shumë më modi. Që dhe shke dhe me pishirë dhe guzhët, mja fut. Mja shku gryrë. E që atëherë, man, sen për s'kam pas, përveç smuja, A e kam bo atë frizurën për gjysë kështu, dhe guzhët aty. A e kam bo asë frajer i req kështu të naltë. Kiku. Po shumë të nuk që e kisha bo fa frizurë e guzhës. Nejse, okej. Aty mas miri shko ma mu kujdes njëre për aromën, për Ti ja fut- pastërtinë. Tu ja fut zero poshtë, atë kështu guzhë. Nalt më shumë. Ti ja po ato të Ronaldo së për po. Ternonqit. E, bash atëherë për ban sen s'ka pas përveç smujeve që një me, atë s'kam pas që mi bo edhe... E bën ash Që, po s'kam pas me ma që, qëre, na, na njerëz kena evolu, që kena evolu, ama veç na jena në në tokë që kena evolu, që kaq ekstrem. Ama këta tjerët man, kafshët, shpezët, insektet, kejt pe kanë që ato veç me hongër edhe me rnu, me mbijetu. Veç qëllimin, veç me mbijetu. po edhe më qi. Po, mu mbijetu edhe mu, mu shumë. Shumë, që për shembull man ka llojet marimongës, man që një herë qina dhe tani ajo gruaja femna ja han kryt marimongës dhe u kry man. Qysh? Qihen. E o tani thotë ajo marimonga femna, a di çka? Tu qinon atë tash se tash. Ta kryt si kep, ty thonë. Ja han kryt tani. A që tu qinon? Ah, në atë momentin kur të kryet edhe ky mashkulli veç bjen aty si Po, si ata- palum edhe kjo tani kjo. Po. Pu, pu. Po. Hiç shkon me pishel aty. Ose ai njeh ato fare Hiç shkon me pustop deri te banjo. Po jo fare të rrejmë. Se kry. A në ata që i kanë dur kështu, atë që si gjelbër, si të maja, atë sa si si hlorat e Pokemonit. Po vrejt e, Marimonga? Jo veç di çka janë ata, janë si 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 to. Ah, që i ka si kosa. Po si kosa që i Jo, kanë. nuk janë, e, janë dyqysh stërgjysht e, e karcylla. O janë ata të begit fuqishëm. Po, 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 ata të maj janë. Shumë të fuqishëm edhe të maj. E që ata për Ata shembull, i nin kur fluturon, fa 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 fa. fa. ata për shembull e di që ata tani me femna tani ja, ja han kryt mashkulli mas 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 aktit. A e din mashkulli a? E te mashkulli më. Do më thonë kryt e jep që aty vesh. Veç me Mja mbjetu, lulu. me mbjetu rasa. Do më thonë se po i kanë herë këto, kur ka pleqnia, a, a qysh? Po ç'është i zë taksirati më. Ti s'ki Tash unë për shembull çifti jam u pas konën çose ishe e kisha unë herët. Ti me 16 vjet Si jam marakli. Hebe në unë. Interesant të pasharë. E për që ata kështu thonë që veç me mbijetu be man kur gjë tjetër, Normal që kur e ki cak veç mbijetesën nuk nuk i bas depresion as kur gjë, si gjës. Po. Po, O man, që aty është problemi që pa të pas njerë. I kanë i kanë ndryshu pak rregullat e depresionit. Se mu ma mërmenja mas luftës të parë dhe dytë botërore ka pas shumë më shumë njerëz me depresion se që tash. Qysh jo more? Qysh? Mas luftës të parë dhe dytë botërore për shembull. A po. Po ama tjetër, ama çajo kom, çajo kom për me depresion. A ti për çka bin që tash në depresion? Po që s'po që nuk po kanë sukses apo do të. Po lakmojnë për Instagrama, që ku kajnë poshim. Unë s'jam kon çdo korr, qifsha jetën e nonës, Po, kjo presion- qifsha punën e nonës. Presioni social e që kjo. Po dhe? E që kjo presioni social të vetvetes po japën. A pe është keqe, është smuje, kejt, ama. Ama është Ta veç bingojmë. veç dëshmiron firma kush je dhe çfarë po don. Po. Nëse pe don çfarë far çfarë far jetën që pe bën çaj, dush më thon bëgë sakrificë për çaton që pe jep. Edhe ka shumë punë për çat pak kohë që pe shef ti çaton çaty. Çatë. Nash e shef një dillën tu e thyn në rroj, ama 6 ditë një javë çaj punon si gjoja man. E sheh një foto e qep me një kerr të fortë dhe thu, qebe Po qia. po po po, po në- ama ti s'pe din sakrificën e çasaj. E tash ti a pe don sakrificën e çasaj, a ke tjetër muhabet. Tani është ai çifti që ja ka thypi babës. E tani ta, ta mund me lakmu për unë që thu pse s'qellova unë kështu. Se s'din puna e Endrit për shembull, ai sens më man, ai veç i ka kështu. Ej, mos e kena thonë s- kërkon më mos me asi. Po va? A kena thonë, a? Pse ti vëlla, po. Kush s'ka tha? thonë. Puna e Endrit për shembull. Endri, man? Po, ai sens ka bu man, ai që aty veç i ka ja ka rrëthyn në rroj. E mas aty vjen tani mund me thon, e be ta kisha pasa. Ama nashta nuk e ka dashninë e babës që ke pas ti dashninë e babës tënd. Bravo. Se ka pas kohë më shumë për për ty më vonë. Për që ata, man, fund, fundit, kejt fundi i ditës. Kejt e ka një farë fati pak a shumë të njëjtë, man. Dikojna i mungon diçka, gjithë dikojna i mungon diçka që s'e ka që lakmon Ti kush mund me zavendsu me pare? Po, s- a, a e zavencon, mana? Dashninë e babës s'e zavencon me pare. Po se zavendson, ama e e aton e nuk e ki nashta dashninë e babës, po e ki aty natën e tjeve që tani është ngim pak që thu, shef, më lakma. Po, ama ti po, që me thonë, ti pe, pe mbulon një, një birë, a ke lujt ma këtu njerë gugja për te? po më ku lujt kuqëm se çon. Tok. Kau! Kur s'kun lujt, veç kun këshyrë. Ja, më kam lujt ama se di rregull. ma. E gjithë Shko një lemeng me ndrydh dhe mi qinë në Po i llos. vetë që kom mi tung me gjujtë të nalt, edhe me me shëtu të parë, tani, din. Po që qëllon nga të birës, a? Nuk e di be, man, ku marrë valla. Një dy tre herë kom luajt veç. Hmm. Me një livadh, nëse e man mend aty djetin, që ka një dy livadhe, Po, midis qytetit, po. e që aty kom luajtën. Që aty, a? Që aty sekti kom Knej a knej? Knej. e të ti knej bi bjen. Knej. Knej. Ka shtyllat. A në atona? Ja, në atona, në atona. Ka u loçkat. Jo be knej ka shtyllat, tamam, Ka shtyllat, po, ka okej. shtyllat. Po ku është tash ti teatra, çka kanë drejtë aty tash? Qerdhe. A qerdhe kanë drejtë aty? Jo, man. Qerdhe. Ku ju kon shtyllat, qerdhe është. Okej, pra, qerdhe. Pra. Po. Ço të qerdhe? E, bravo, të shtyë, këti pas në rrush shtyllë. Të shtyë. Po, dhe. Te Të pas paroj, sa, man. Te paroj. E, çka kem të thonë? Guxha. Guxha, po. Jo, në kështë të thonë, që po thu ti me, me, me pare, ose që ta thënë që po ta ka dikush i natë, ose ta thënë që je ma i pasin në rrethe. Po. Ama kjo është një sen tjetër, man. Atë s'mund ti që ato me, me mbulu me, me dashni të babës, masi jena në qëtë Nuk shenë. mund me mbulu, ama e zavendëson pak a shumë. Po thu që e zavendëson, a? Munosh me zavendësu. Munosh. Munosh, po. Jo tani dikur mas një 10, 30, 20 vjetë të kap realiteti, ja verë. Që the tani janë një spin. A po man ky Jack Grealish, a e njeh? Është f- e, futbollist o kon ka lujt në Aston Villa, o kon i fortë e blejti City edhe e prishi krejt man. S- Jack Grealish, cili kemi më Po është një gjithë çerapat e shkurta si moti bajke edhe të varë flok si libër, si meda këtu një. Kështu pak kolla. O, po, ndoka po e di, man. E ku hupin man ai mbrojtësi që lushin koçin me to i Anglis, ai ai. Me guaja hala është. E, po, është lu, është hala që është koçi lujtja, mo. A, po Nëse hala është e kam fjalën ndoshta Harry vitin- Maguire, po, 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 mirë e ki, vitin e kaluar e kom pa herën e fundit. Ë, ky ke kish lujt man, ky Grealish. Pse? I djali i ri, po ish ish pjaneca. Mhm. Kit kish dal. Hu- Higuainin a e pa man se. Ja. Ka, trasha? man. More jo, po i kish e kish rrit mjekrën, e kish rrit flok, man, u do kësi si ekstremisti islam. Këtu ke qel, shumë dy tekime këti kish pas, këtu i kish rrit, kish rrit mjekrën, man, u do kësi mi pas 60 vjet, ha. Sa vjet i ka ai njeri? Ai frikë ka në futboll, man. 35, 38, që të fane. Kitë po të lujnë, man, pa E, Po man, a, qëre tash çifti i Ai garant thot, po, tash më ka kap realiteti, ë, kur jam konë i ri, baba ma ka përdhunu nonën çdo ditë. Për shembull. Zvyn, po jo, po po du me thonë që Ka nonën, man, ai tash. me përdhunu nuk ka me qi, man, po është me re me Tash qi. i kejt. S'është për me keq, që po keq. Po keq, mo. Na shë ka thënë, na A para mas. Na shë ka thënë, na shë ka vetë. jo, jo, man, Na ashtë... ka pas fetish të dytë, ku vetë njeri. O, ai kallzoi njeri. Janë gjithë si thanë. E, jo, po çato Ama ama që shim po piti E ngulo man që por ne ka përdhonu kry puna. Higuaini njeri e kallzoi çato ju kon. E Jo, man, po plot kohë si të suksesshëm. A di që kallzojnë tani? Kur kur t'i dhit puna tani kallzojnë, po be e kom pas një fëmijë Po më keq, gjithë kështu, tani, gjithë çat herë është, vërtet. Qysh? Që ata kur dhit puna tani e gjen arsyen pse u priq puna tash ti. Se më pas Jo, jo, gjithë më qysh pas kur kon i dhihet puna. suksesshëm, kisha thonë, po më ka thyë se jam i suksesshëm, atë jam në qim. Jo be man, po unë po mendoj që realiteti që atëre ka kop. Shembull po marrëm, po rrin atë Higuaini që ja ka përdhunu nonën. Ky man moshën e re o kon i koncentru në futboll, e, u rrit, e, hini në futboll, e, futboll, e, profesioniste, milionat e tërtmët, nuk ka pas as kohë man me me, me përpunu që ato. Mm -hmm. Kur ta krysh karrierën, Mm -hmm. që atëherë ki kohë për sesene, e që atëherë të kap realiteti. E që si ka plot man të edhe vetë e din. Plot ka qështu që ë është një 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 njeri tepër i suksesshëm, më thu tube, neon, hallalli, kofte, sene, sa i meqëm e ka punu ato këto. Edhe në fund thotë që jo vetëm me me ditë, me ditë ç'ko marrë deri çto. O man, qëre, përgjithësi sporti që të më sporti Individual. individual, përgjithësi që ky sporti nal që u bo që tash ti. Ah, high end. High end sport si futbolli, formulat, pa marrë parasysh këtu që një me merr paret maja. Na pe shoh me jetën që pe bojnë. Edhe kështu Po. gollat, s'ta merr me çfarë presioni kanë që ta Shobe, non stop një Cristiano Ronaldo sa ka dhonën sa u dash me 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 dhon për çfarë që e ka që tash ti. Me sakrifiku. Sakrificat i kanë shumë të mëdha man. Sidomos psiqik i kanë sakrifica. Ja, ja, shumë nuk të mëdha. është ish me ju lakmu, man, pa sharë. Tash ti një mena, fakt është që po si cili ma kon lakmu bu futbollerë sa në vend, po hajt tash je man ju bo tash unë portier jam kon atë. Ata tash po i me një ekip shumë të fortë. Ty qysh mrita me me 100 kilometre tu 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 i hek konkurrencë me vetes. Edhe po jenë Me Champions punë, League. me talent. Po, me talent. Me talent, me punë, me pak ngulme, me qëse sena, din pak të sh me shpërthy gjithmonë. Edhe tash po jam unë e kam emnin që ka pas be ky Werder Bremenit emnin ky Viz. Tim Wiese. Tim Wiese. Edhe jam Champions League gjysmë finale me Juventusin. Edhe Ti të atëherë e ka një pi portiere më të fortë Gjermania që e ka. Finale o konë që ja? Gjysmë finale o ka man. Edhe ti një një pi më të portiere më të fortë në Gjermani, duhesh me ditë që Gjermania gjithmonë ka pas portiera të mirë. Edhe kur s'kan pas probleme të portierave. Po. Ha me daj Do ka më thonë pas nëse je ma i fortë, je qimnone, se Je- nuk është lehtë më konë ma Më i konë Gjermani fortë. më i fortë, se ki gjithë i kjo një 2 3 që janë që aty gjithmonë pikë. Po. Edhe je në minutën e 87. Juventusi veç këtë dalë pi fushës më se e ka krye. Që ta në finale nuk shkoj më. Edhe ti ja që e ropt e bëni gabim, e merr topin e jep, gjunë top gol. Edhe ta japin gol. man. Edhe tul Werder Bremi që atëherë. Pi Mhm. Mo kur s'në asnjë në afru mo bëlin që Që atëherë. ta- Kur pi çaterit mo. A më na ke po që ka lujt. Mhm. Nuk ka më mirë. A të kush tjetër? Ha. Karius. Karius për shembull. Valla e kitë ka lujt. Man, presioni është aq i madh. Ja, no. Presion, ti a ke po çka ka bo Karius që atë. Edhe Ama, dënimet man. ama po man, ama këtu kisha thonë që nashta këta dy kanë qellu tipat atë që e kanë lënë vetet mu prek se ka plot man që kanë bo kiks, Neueri man sa kiksa i ka bo. Po më Neueri, ma Neueri ka po ka shansa me kva, a din është me një ekip që çdo vjet mund më kualifiku apet po çaton çato që e ka, po ti qysh. Me Bayernin ti çdo vjet i ki mundësi me luajtë në Champions League finale. Atë çatë ekip që e kije. Hmm. A Kariusi çta man, edhe portieri, por problemi është se portieri man është një problem ti veç një i man, a din çat gabim kur e bën ti ti e bën. Nuk unë ja shty kërkojnë ata. A ja. Hajde ky mbrojtës thotë po ti pse se ka, po në kesh çto ose ai sulmuesi s'u dha gol, ose në penalla man po shtyhesh. Hajde tash je Argentina Franca në finale para sa miliard shikuesve man. Mm -hmm. Edhe jeni në penalla që tash ti. A di çfarë presionin ka me ki man? Të ushtrime, Unë unë në turnir të shkolla do kemi mra, do isha me Fik- port zemrën për një si rasti. po çe man, e paramendoj ata çka ai bën çdo ditë në ushtrime e bën çat sena, çat të thu, aja qinon që tash ti. Nuk është normal çaj presion, po them. Mhm. Ne s'është s'është për mu lakmu. Ama ku kem të thonë që ë Po të së, E di nuk se vetë kon fitu Champions League. Qysh keni me man, a ke let finalja? Jo, e dyshim që shtetëm që janë. Po të kallzoj man, unë në shkollë fillore e kom pas. Kena, qëra edhe pak punë fati man. Kena qellu në qimat më të mëdha të futbollit, që thë gjenerate me një klasë. Kejt ropt ja kena qi kush na ka dalë përpara man. Kena pas një turnir, ë u patën zhvillu komplet në doket 8 lojë, ë 32 me 0 man, deri në deri kryt këtë turnir. Do të thonë çdo lojë kena fitu me 3 4 5 6 0. Kejt i kena çpor. Pa shanse kështu bash. E Ka di jo, që po. pa të kallzu një një koleksion ndrejsave që i kije. Po man, gjithë kena fitu ndrejsa, po finale kena kry edhe fitu. A e kam të Liverpoolit, a të Milanës, a të Dortmundit, a të e, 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 të Milanës, a thash, po. Milanës, po. E plot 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 të Bayernit e shumë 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 pa çdo vjet. Pra më ë në klasë 4 ja kena nisë mi lujt, deri në klasë 9, domethënë 5 turnire, a na 7 herë kena fitu. Se me një me një vit u patën moj 2 herë, edhe që ato i patën fitu man. Para tash me qellu me një klasë tjetër ti s'ki qef as me marr pjesë në turnire. Jo pse e din se fiton. A din, Së një përmison që ata ta ka hyjtë që i marrë ki në fat. klasë. Është si me baj, se është sikur në Bundesliga, vetë në Pa sharop man, atë pleq, pleq po burra për neve, unë konë y, burrat vesh me na këshyr. Qaq, qaq Po. e, futboll të fortë, po. Po nejse, ku kem të thonë që e, s'besoj man që parja ti mlon çto sene. Që deficitet një që i ki pas. Nuk ti mlon. Deficite kryesore. Ti Herë do kur do zavendson ka me të zonë. Ti zavendson. Që me man Justin Bieberi. Hm. Që për shembull, këta edhe edhe që është temë interesant, që e, zbon man milon fëmijën mu bë të famshëm. Herët më bë. Herët, po. Që man ky i Kevinit. Fëmijë edhe u kon super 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 world star u kon man. Edhe shkoj për A lesh. njeh Charlie Charlie Sheen, Po. ky Two and a Half Men. Ky i- edhe ky ky youngster i ri u kon kur u bë i- i famshëm, ky Po, si a? fëmijë, po. Si fëmijë. Si fëmijë u kon ky i famshëm, shtu shtu. Ky pa thonë një fjalë që nëse do me ma në pa një fëmijë të rrshitën, me, me lujt ket, jepi famë edhe parë me sa të është i Po, vogël. te. Edhe veç këshyret tani. Po man, ai ai qëre, pe marr ma pet eh, Justin Bieberin. Ai man fëmijë u kon nuk e nuk e ka pas. Nuk ka be fëmija për me hyp në aeroplan e pe terminin termin pe Jo. ë koncertet e kit me të majt në dure, Nëse, kit. Që ma Luna man, rasti- ai fëmija do të mu rrit me fëmijë, me ditë shumë më konë Rasti fëmijë. Justin Bieberit, Kevini që po thotë, Britney Spears e që ta man. Veç ky ka pshtu man. Kush? Ky e, ngjyra e kuqe shumë i ngjan. Holla, Pa man dy fëmijë kisha. Për me kjo. Sharo. A tre, nëse s'jam gabim. Po ai ka orë, man. Po shkojmë vjet man. Ket me të lujt, a? Qa i ka pshtu më duket? Po po po. Unë Elçoj- s'u- s'u elçoj- kap me elçoj kurrë, ai- Elçoj ket, a? Ky Ardian çfarë pa emrin, ky menaxheri vet. Ardian Gjini. Jo ma. Bujupi. Jo ma, Bujupi atë që. Gaxha, Adrian Gaxha. Që ma rasti i Kevinit dhe Justin Bieber, man, atë problemet e këta okonat që i kanë pas prend shumë tunt mas pareve, man. Aj, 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 aj. Atë që i kanë qitë fëmijë, po ne edhe këta kanë Si influencerat e sot shumë, kanë një pare. Në shtëpinë të fëmijëve që po bojnë pare. Po valloj. Pa i garta që Po kanë. dhe? Edhe tash është shumë normal, tash për shembull, kë pja kshy tash e kshy një një farë si gjysë reportazhe për Justin Bieberit. Aman, edhe me kshy që kanë bo edhe këta tjerë, show master se menaxher e kanë shfrytzuar për manë. Qysh jo, Edhe kanë lut. Për që ta po thom, ai i vogël me majt në përdor që S'ka faj që ka përfunduar kështu që që ku është tash man. Edhe ai ka lujt man. Tani është problemi që A, tani vjen P. Diddy, man. Pi ekstremes, edhe me P Ta jep Diddy me ngojë. kanë nejtën. Po ta jep ngojë. Me, man. me pret kuptimin e Po me fjalës. ta jep ngojë që man. Edhe ose kështu tjerë të ja dhon ngojë atina ose adin ti ti u Po traumatizu thonë me që një- për këtë spotin jami jami, Po. që ke thonë ti e njeh kush e ka bo spotin. Po, edhe ja ka bo spotin e parë. Spotin Jami e jami parë- ke thonë. Po, spotin e parë se dy spoti ka pas. kë. A po a? Spotin e parë 3D që e ka qitë një ka bo. E njoh kush e ka bo. E që aty man tash edhe si dol para një viti, sa ke që që dol puna e P Diddy-t. Që aty ja, ja nisën ata ekspertat, ata fansat me thonë që që kjo jami jami, këtë është realitet që i ka ndodhur atina si si fëmijë që e presin në restorane, ku pe di unë, këtu e dash, në stripa, këtë në fakt tu heke, se kom harruar të shukon. Këtë që ajo e kish, se kallzojnë që ka kajt gjatë xhirimeve, non stop, aty në kur sukon, qysh duhet. Se këtë që- përmes asaj këngë ish, ish munu me, me, me kallzu çka ka hek pe këtij ose pe këtij biznisi. Që të gruin që e ka, është kjo që tash po Kush? më që e ka, Justin Bieber. A ka? a? E ka një grua, edhe është Baldwin, është çika e këtij që ka vranë në regji aton. Aktorin, a? Atë që ka vranë kameramanin pa iri me Po. alti. E, jo çika, po mesa e atij Baldwin. Po, a? Si që pa tem, Baldwin be emrin e kanë. Ta, E, ata për me, ajo më duke sh- kështu seriozisht e don, jo për parës, por kështu e don, me zemër e don. Se ai apet rrshet e kështu, ajo gjithë i rrin për mas. po, a? E, aty tash sipas kamerës, ose çka ka thonë njerëz, atë çysh. A unë ku du me thonë që që tu mani kanë atë fajt print, shumë. Se i kanë i kanë i kanë lënë man desh i kanë lënë që aty. Mm. Edhe s'pe di tash që për shembull edhe Britney Spears man. Sa ka luftu mu largu pi prindve të vet ose pi babës vet më shumë ti që mos me pas ai e, Në dorë. në dorë pa për punën financiare sa në vene, si ja dhan punën e financave apet Britney Spears, ai rshit man ke. A pas ka kry këtë puna? E ka kry, ka fitu e tash- Frika? Një vjet në shtatë çto. Ah, s'pa Ata shko të bo, u do pi burrit vet, është I ka rru flok. ka rru flokët apet, është i grop pijan në për në për qytet e kanë zonën. Atë kjo apet ka rrshit, man, edhe kjo s'kthjellet më. Shumë, shumë, shumë probleme. Shumë problem. Që kjo po lloj pa sharop që janë unë tani apet thun në fund, po rribe normal, po shkoj po punoj në jetë normale. ave. Po man, është fakt. Fakt është. Ama njëri e kon krybe man çton që gjithmonë. ah, ma tepër. Po ani, s'ka lidhje me pas qëllimin. Veç që s'pe di be qi janë. Ko be fundi që janë unë Po po dhe. Ku është ka po, ke? Se di kush veti, a ki që po të ndiskush vetën që a kishe pas qef me ditë kur des. A qysh des. Valla se di a kisha dash me ditë. Unë ma, ma përpo, tash dy opsione ki, ja kur des, ja qysh des. Ne kisha vet, kisha vendos qysh des, jo kur des. Qa po të vinë me ditë? Pyet nëse tash e ki si opsion, atë ndosh, ja çto Po një. po, ama pse pse po don me ditë? A po do me ditë kura? A, ti po thu dosh njërin me zgjedh. Po. Okej, e çka nëse çka interesant ku ka. Çka nëse për me zgjedh qysh? Po. Edhe aty shkruan ë ki me ra pej pej një kodrë për shembull. Po. Po ti me di që ki me dek që I është ti një shmangush- qinonë sy i po shmangush kodrë. kodrave, po. Ti menon që pikësh kur të kapi qafë ke madhe, tap në ka ka Po, ani, edhe ti- ty më kodrë. Po, ti po nëse ti se din, ty të bie të fik në qytet tash ti, a thu o, ata o, a, a çojnë në spital me një kodër aty. A dhe, ti se din, ti hapet pikë. Final destination. Po dhe, ti si ti s'u nik. Amo me ditë kur ma ti ja që non episodit ja nis me një ditë e mas. A, e që atëherë të kap depresioni tani. Mm. Ja, mirë e ki, ma mirë, ma mirë qysh. Po Inshallah sa ma lehtë që jero. Hej se por e, e shkruaj qëtu, për apet po ndro tema pa lidhje, veç pyetje shkurt. Hmm. Çka ta merr mendja ty man, kush është më i famshëm në botë? Hmm. Ronaldo a Trumpi? Trumpi. A i sigur? Po. E kanë vetë edhe Ronaldo. Edhe? Jo, se kanë vetë, se dia e kanë vetë, veç kjo e ka thonë vetë. Ka thonë që unë jam më i famshëm se Trumpi. Kur jo? Ja, man. Jo, po pak, man. Okay. Shumë ma shumë ka që këshyrin futboll, se që e njohin Trumpin, man. E po, që ju intereson politika. Mirë, ki, amo, tek që ka ndodhë që kjo kriza, që ndërën që ndodhë që tash Ti pa u përzi Amerika ndaj qasaj sene dhe pa e një lajm, emrin Trump, s'ki shansë. Ata që mirë me lajme. Jo me marrë përgjegjësi. Ani man. Hypi nafta, Trumpi ka fajt. Okej. Okay. Lufta në Ukrainë, Trumpi ka fajt. Një ditë Trumpi ka fajt. Edhe edhe me çto çto far tatime në colla që e ka futën, ke pi preksh tash ti. Jo, unë s'besoj man që e njohin më shumë. Shumë i sigurt jam që Trumpi njoh më shumë. A intereson një 7 deri 16 vjet, po them. A, a, a e din kush është Trumpi? A i bjen rruga gjithë qysh me di kush është Trumpi? Jo. A e njohin Ronaldon? Po, man. Ti për Trumpin se ki keq, ama e kap kogja një farë... Unë jam tash tu menu e, për qëta fëmijë në familje që i kam që i njof. Që e, e kanë qëtë moshë që du të më ditë një qëtë një qëtë. Të du të njofin krejt. Po për se në Gjermani je. Ti po, te veshi, man, pe ki non stop, Trump, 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 Trump. Ama edhe, edhe në Kosovë me me që Bota e madhe, man. S'pe di be man. Unë po them Trumpin apet e njoh. Ja, Allah, unë kisha thonë Ronaldo. Tash ti s'e ka Instagrami, sa aty po dihet. Po. Ama. A dhe kështu, kështu kogja ja ko marrë i, i nati, man, që kjo puna e Arabisë, që atje po unot, me thonë golla, me thonë i me thonë një mirë golla në karrierë. Mos ja qe nonën. Bash nonën mos ja qe. A dhe ka një të, a qysh po ta then egoja, egoja jote, qysh po ta then me thonë që i kum bo që ashtu. Ama, që aty, edhe pse e tha si tu e livdu vetë, thash s'ki faj në qimë, vëllai. Bash s'ki faj. Po për çka s'ka faj? Që është ma i, ma i famshëm dhe? Unë po menoj që është ma i famshëm se Trumpi. Jo, man, jo. S'kisha thonë. Apet unë po them Trumpi është ma i famshëm. Ja, man, okej, okay, hajde. Jo, man. Nëse, nëse e marrim edhe me, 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 me kohë. Është ky apet më i famshëm. Po, me kohë, me kështu kështu po. Hajde tash Trumpi ku ka bo qëto 3-4 vjet kështu tamam ja. emën. Po, ko që 12 vjet e ki Trumpin. Emën tamam kështu, aty që ka polarizuar sene. 4 vjet e ka pas qeverisjen, 4 vjet e ka dhënë Biden. Deri para 2020-s man nuk u kon Trumpi çaq emën që u përdor po, shumë. Jo, be man sigurt që tash jo. Ja, be man, s'besoj kur. Po neve kum njoft moti si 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 po, showman e si në wrestling e qi anonën. Ama që po thu ti kështu masiv me njoft, menoj 2020 e knina. Kur ka kandidu herën e parë? 18-ën, a? 18-ën, po. 18-ën, jo, jo, pak. 4 vjet, 4 vjet, Bideni 8 vjet. Edhe të tash e ka që një vjet, që 9 vjet. Më dhe, 2017, 18. Po. Jo, yes. Ja, ja, hiç man, Ronaldo. Okej, Ronaldo është për 2010. Qashtu. Ha? Ronaldo për 2010. Ma herët. Për më herët. Qia. Me kështu intervalin kohor po. Po, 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 fakt është, atë po. Qia, no, për 2010 Ronaldo. Edhe më herët. Ne, s'pi 2010 ka 10 man. Ja man. Pik pik pik. Jo, jo. Pi Manchesterit ky. Jo man 2010 nuk kon mos kofsha gabim veç ky veç u kon Real. 2010 a 12 s'pe di. Kjo do Manchester man nuk kon Ne, se Manchester me të Ferguson e ka pas pak më. Nëse si jam gabim 2005 6 ky veç ja ka nis mu bo emën, me thon, qyry ky shumë i fortë që kishte Ronaldo emrin si ai, a? Që 20 vjet, a? Po man. Ne, se me, me pas 40 që tash ti me 20 me pas nis, nësh mirë. Po dhe? Po po. E, çka kishte thonë më diçka? Kush po fiton një me sonte? Kush po lun sot? Barcelona Reali. Barcelona. Barcelona nëse fiton bëhet kampion. Barcelona man. Nëse s'fiton shtyhet edhe. Barcelona man, çu. Me çto kriza që i ka Reali që tash? Qa u bo me mana, mujtë me marrë vesh, ajo në reja, Qërë me me qërë me që një arsye pse se du Reali. Tash një me tash se po bjen. E, se kur thoshe unë atë ditë. Hajde. Arsye pse se du Reali man është që kjo që tash u dal në shesh. Pse e hekën Alonso? Mm -hmm. Alonso u kon për mua një prej trajnerëve ma start-up që ka mujt me nisë që tash. O ka pas bash që tash atë far hype-in e parë. Që me me Leverkusen çka boni që janë ona, vetë qysh. E boni. S'do me thonë që më me përsërit, nuk do me thonë, ama do të më konë në qimë. Do, do me thonë që është ka kvalitet si trener. Atë që të më se hum. E tash e ti e ke hekën Alonso se një një, një mot si ky juniori, po që të shkelma kundër tina, po po ja qimër, ai sens është të dash man. Mm -hmm. Ai më shumë po bën probleme se që po duhet. Mot. Ai Reali gjithmonë e kanë pasur si troublemaker. Po që ato dhe mane bashkë këto e pa ta marrë shembull, Xabi Alonso e kena njoft sidomos në Liverpool u kon be top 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 lojtar që secili ka pas qef me pas një qasen 11 Shkon Real man bëhet mot e njëjtë Messi në shkelma. Reali i e kanë infekton. pas, e kanë pas që Se Korabit i pengon se ai më duket me Realin ish. Po ani ndoshta të kemi Realin, ama e kanë pas që tonë. Ai tash mund me thonë, okay, edhe Barcelona e ka pasën Piolin. Po su kona apet që si bërllogi, man, atë qysh. Jo, man. Ose Pepe. Pioli, Pioli i ka ndërprej lojtarët e vet kur kanë shku me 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 festu te qoshi i kundërshtarëve. I ka kap këtë i ka përmbledh. Pepen e kanë pasë, man. Pepe o kon. Gutin e kanë pasë, na din. I kanë pasë atë si troublemaker, i kanë i kanë pasë. Guti su kon çaq. Jo be ajo kon pis, man. Po, Ramos be, çaj hajde Ramos. Po. Ramos u kon baba i çtyre, man. Gjithë Amo që ky, apet, edhe pse ka bu Ramos, edhe pse ka bu Pepe, edhe Pepe fort e kom pasë natë, man, amo që ky juniori është javnu kapaki, man. A din, ma lojtar antipatik, se që aton, kur s'kom po. Edhe tani... O edhe Gattuso s'ja kalon, man. Po, po, ja, ja, ky për me vuli kam shu. Vinicius Junior është një prej lojtarëve ma Mut. Mut. Për me mut më mi thonë. Dhe është me, me plot kuptimin e fjalës. Ani edhe, asistila. Edhe për ka dukja, edhe për ka mut. A vete qysh. Tash pe thom që o kyje, që janë do po do asist. Amo, ky vet provokon, tani normal që njëri e ka ton, a di çka, a di ku të nguci, tash tom majmun. A vete qysh. Po. E tani ky apo më thoj majmun. Po ti po lypet atë çia. Mara majmun, more. Me majmun. Po s'po majmun një me bash. Ti pe prish futbollin, po ta shi pres një. Kimi që ja bëj ke topin aty. Oh, mro. Po Tu, Wallahi halal i koft Kimiki që që su qarq aty, ha. Se që a a kisha një hek me tokë kështu, ka kitë zgure te me mrri vëlli për ta çi luajnë në nonës, apo qysh. Leve, po të luajnë këta. E e a dita ajo në reja çka u kon? Ja sens ti man. Mm. Ja sens. Nëse. Vish Arda Güler, milion... Arda Güler ka thonë dil jashtë. Që edhe ky, kum pas shumë respekt për to, edhe ky është koxha fare po, mundit. Po, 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 pis. Veç çka ka bo, çka bëjke me Kosovën, e një dy tre ndeshje të fundit e poshtë një farë mundi be, a di kishë nuk po, a mos e ke mos e ke pa një skenë më ndokat kundër Barcelona kur ka hup. Që prej nervoze shuton një shishe dhe bjen në shpi man po, be, si po, po, mot e mot. Po edhe klena aty me këshy këtë farë young star në Barcelonës, edhe kjo është të lyp një qinon është tash. Jamal, a? Jamal. Po po. Qyre këtë po thojnë e, talent, talent, Messi, Messi. Ja, man. Shumë kry ka çu ja, për qatë talent. Harroj atë sen. Messi Qa pi bon do sene ka një po thonë ku motrën një nizme, ku motrën një nizme. Messi kur që ka shkry se ka pas na. Ama di çka problemi man? Messi kur kur ka hi e ka pas një Ronaldinho përpara, edhe i ka pas do pak më nën qima. Se ky. Për momentin, Jamali është, e, okej, është një Lewandowski, pa i vjetër man, adin. Po du me thonë, e nuk e ka më atë farë kvalitetit që ka pas para 5 vjete, Lewandowski. Fakt është. E po du me thonë që edhe Rafinha është shumë në lojë, shumë më i mirë po se, se Jamali. Ama këtina edhe jo moshë, jo sene. E, po du me thonë që me pas pas një 2-3 lidera, Jamali se kish qukry qështu. Po ky pak si ma i aty ma, po, ma unë pak ma baba këtu. Po, po, fakt është. Edhe shumë është i ri për çat mendim po, që e ka. Unë kam e menu, unë mendoj që si sa më shku gat kam u lëndu edhe edhe një kësi lëndimi të flliqt. E njëjta kohë me Ansu Fati se di atë kujtohet. Që shtu thojshin, Messi. Ansu Fati. Që se, se një man, se një se i shkoj. Thojshin Messi, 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 qashtu man avaj. Pak lëndime, pak pak pët pët fët fët hupi. Nëse më çfarë tash do të më thonë, s'po di bënë akon në fakte Messi apo kon qysh. Po qysh ka hi në për guxha, e ku e ka shti komën, shumë me pak lëndime ka pasën. Ekstrema. Edhe Ronaldo man. Edhe Ronaldo, shumë pak lëndime ka pasën. Unë se di në herë, o kon Ronaldo ma, ma gatë se 3-4 javë i lëndum. S'kam, nuk u kon që ka mungu një kohë gatë. E ke që kjo më Ibra, më duket po, ai ka mungu një një kohë gatë. Po, kur e pat bo, ka masu. A s'di një me, më duket ai një e pat hup një një kohë. Ju nuk e di, po garant. Ama që ta dy një me, kur s'ka mungu që me thonë është dukën. Mm. Që kjo po është vetë janë. Nëse, më pas pak në fakt, po. Futja futbollin e nonës. Po. E, a ki naj, naj, naj temë në? Mas po, prit vish pak. A në ti ti boj çak, ko për qysh të ma. Vallaj be, man, që sen që shtu. Ti be veç, veç tu gjallnu. Jam tu pauzu pak. I kom shu rafshit. Që bile kallzoj që për pak kena kon të e lon pa epizod që t'jo. Po, po, Që ndo, nëse doni me ditë, gati live jeni. Boti, Sa është ora? Pak orë më përpara jena. Është 7:30 është. Mm. Se Ke qashtu ke t'ja po huqën se po do të më hongër me do sene tjera. qashtu po në punë. Se ne kena pak Kështu si që- hobi. Po, kështu që për hatër që ju qitëm apet episod, a mundi be Shka një marrin lesh, kur mos të thëm, hiq, Një sen që nuk ka rënë sy. që ka rënë si, Po, jo s'u ka rënë sy, po e kom një kështu më. të s'ka rënë vesh. Pak më rënë vesh. Më herët ke një vlla të, të kemë një vlla bashkë të prindër mi. Edhe ai e ka një djalë të vogël. Ai djali i vogël tash, a di është asi që bën tapa tapa, mata mata, sene vene. E tash ti më, rëmë të tash me mësu fjalë, atë më mi dhon fjalë. E tash ai ke po kur ti thojnë nona fëmijëve, thuj mami, Mm -hmm. thuj mami, thuj mami. E ata tani kur e thojnë, e mësojnë që thonë mami, mama, mami. O pse ma se mësojnë që të thuj? Herët me thonë thëma. Pani, hajde shqip jo, po gjermanisht? Ose? E, Pse din me do që thonë mami e nuk thonë për shembull sej, zak ose thuj? e, unë menoj që e ka një shpjegim shumë të lehtë. Se ti nuk i thu se cilën herë thuj mami, thuj mami, thuj mami, po ti thu mami, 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 tash, tash ma që ma prejnë, kështu, Mami, të thonë gilopa mami, mami. mami. E, për që ta menoj që shumë ma shpesh e thu mami, mami edhe është ma e kapshme, se sa thuj. Po menoj unë. A mos është ky gabim Matrix nëse. Ja, ja. S'po di, jo, nuk po di. Ama, se edhe me thënë sej, sej, sej mama, sej mama, nuk i thu gjithë, sej, sej, sej. Po i Jo, thu ma, unë po mama. mendoj që ti kur thu sej e thu shpejt. A din sej mama. A din e thu aton që e zgat ose e, e veçon e shtru me me trash e shkruan aty. Mama. Mund më konë edhe kjo. E tash mos e jena te mama. E ke lënë ato mamës? Hm? E ke thonë mamës ato? E, Oh, po, sa dash. këta gjaka, jo më këta gjaka vazhdon i mamës. A, a i ke thonë ti man, që e kum pas kogja një farë konflikti si i ri me me bashkëmosh me bashkëmoshatar. E më thëshin qysh pi thu nënës tonë dhe nonë, s'pi thu mam. A unë ju thosha qysh pi thu mam, s'pi thu nonë. Kush t'ka bo? Atë ka bo nona a mami? Mare ma i mon mone. Pi kur ti thu mami, pi kur ti. Çfarë gjeneratës me kap që do të më ka përcyt mami edhe no. E, unë e menoj në vare pej vendbanimit. Në Prishtinë më duket 2000-tave që ka nis me mam. Në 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 Po, edhe për këto vende tjera në varet. E A qa, kanë e qa kanë ti, jashtë. unë, unë për vete tash te. Që Po. tash edhe fëmijët e mi i thonë nënë zot mam. Po. Unë për vete e kom preferu më shumë non. Se non është diçka që veç na shqiptarët i thojna. Bravo. Mam është internacional, man. Po thu nona s'ka Kush e gjuhë thot tjetër, nona? nona. Ane i thonë turqit. Nona na shqiptarët veç i thojna. Në dëline vesh pak kështu të gjua, se ma kanë bo fort bajat, po që këmë thonë për ato jo inqi, jo u ëngji, jo su ëngj. E që kishte thonë, okej, ama që që tën kom pas që po s'kom mujtun me me depërtu këtë ide- idenë teme, mu më ka dok më është me thonë non se sa mam. Normal që ti Allah më doket unë ma shumë i këthomë nan, me a, ose nan, noni, nan, nani, noni, a din, oj nan, e bona, Po. ja, ja, nan, nan i pas ma thonë. oj non, Oj non, e bona, oj non ke thonë. ja, ja, me a këmë Nëse thonë. po thonë, Nani, oj non kom thonë. A tash për shembull, E ana bona. që kjo puna oj non më ka dok ma shqip. Op, A që, që kjo është një farë traditë që kishmi mujt me rujtë, se që të farë mami, kena po pak pishmikit, në atë kështu kështë. Op. Ka dola ato qytetarë këtë e para për ka thonë, ja, mu më thoj mami. Edhe mami, po të ngla të qysi, asi, a non është, non është asi që me shami, ma A- ta a bon ka shku pitën- menja në herë? Ta bon pitën që aty ma, po 2 minuta, Rafta. tash të no, krye aty ma. Me një Non, fëmijë kur ti nërsetën. thu non të qysh të nglo ma zoj, ma non është, ma i rëngati fëmijës. A mami, man, mami këshyr seriale dhe jep, No. me luksynit jep. Që ata e mamat. E pse për shembull, nëse ku ka konë çaq e rëndësishme për ty, a, a ki tentu në herë, m- m- a s'ka shku mendja me thonë, hej, veç pak, ti mësojna me thonë nan ose non? E, po tash që do është bëve. Tash unë për veti kom pas qef, tash e më ka përgjigj aty, ani ti për ty mund më të përzi te vetë vetja qysh për ki qef ti me thonë vetes. A jo, ama unë për të vetja, a, a të ka shku mendja? Çka? A i ki pas... A ki bo llaf në herë me thonë grues tonde? Jo, vonë, e, a e provon? shumë vonë. Okej. Shumë vonë. A di se që atëherë s'kom pas për perceptime se sena, ama tani ma vonë, po, e menon, me, me shku ma formi pason që ashtu. A ja pet krejt po menoj që s'kisha mujt me depërtu me, me këtë ide. Mm. Ama mu për shembull ka thonë, mu më thonë bab. E tani kur të me radhën pak thon papi, papi. Mm. E ta bish punë ka dhe kur e bitu papi. E kur ta si, kur të plakë, pak tani ta bojnë bob. Po de. Po bob. Ma thënë krejt ma. O babi. E që këtë thonën, tu kanë inqa në qinqa? A, po. E, që ja kisha lull komplet, ai kërë që s'kish pas lidhje me to. Ai veç që ka fjala ju ka lidhë ashtu me unq, që i ka thonë inqit unq, tani ka thonë, atë sigur që i thonë mu unq, unqu, Po. unqu. Do s- Ja kisha lull kështu. A, vishë kisha fut. Okej. Tamam kështu filozofski. Tamam që na ka hije. Okej. Vish tash. Edhe tash man për ditën e nonave. Huh. A ki da e farë dy, tre fjalë me thonë? Vish pak ma se nuk besoj se për këta tjetër është në farë dite. Çka? Që janë festu në Kosovë nuk festohet. Po më shumë. Ku be? Në Prishtinë mërë të majtë një paradë. Që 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 që. Mos pa i gore. Ja, seriozisht man, ku ku kini ti për 10 maj më konë? Mërë, po shumë e kanë kejtë sot? Kush të tha be ty? Po e del është. Fa, ja, okej, ama a se kanë meritua? Veç pak, a është, o e kanë meritu, man, po në Kosovë është 8 marsi. Është aty hen kejtë 8 marsi. Me, Po, dhe? me, po dhe në të farë. Po 8 marsi është dita e grave, E 7 marsi? e nona. E mësus. Ju veç pak, a është gjithë 10 maji, a është e Po, dilja ka e parë ditë e grave, majit? ka ditë grave. Jo, jo, për çdo të majit. A është e dila e parë e majit, a është datë e caktuar? Jo, datë të caktuar nuk është. Apo? a? Po, po, datë të caktuar. Është dita e grave, është të që festohet në më shumë dita e grave, ata është dita e nonave për shembull. Që festohet ndok në Evropë më shumë si Po ta më në Kosovë s'kom një kush që. Jo, po jo. E feston Veç çdo. po du me thonë që qa ta merr mendja man, ti tash tu menu çu të mas. Ai që do të thonë njerëz aty kur s'janë kthen hakin nënës tonde. Ja s'nja kthen. S'nja kthen, amo tash e sakrificat a thu i bojnë kohën e tashit më shumë a i kanë bërë kohën e atyrit më shumë. Sakrifica? E na kanë sakrifiku nonat këtu një herë më shumë atë tash. Atëherë man, qysh jo. Unë mendoj që atëherë. Po tash po punojnë man. Ha? Tash po punojnë. Po atëherë s'është që s'kam punu man. Po s'kan punu, mos i kanë po çer man. Qëra atëherë mas pari s'kam mujta, se kam pas mundësinë as me rrit gati vet, po i ka rrit vjera ose ku po di unë. Po tu se kanë mujtë hongër me punë tjera. Qashtu. Po, fakt është, ama ç'është tash për shembull një Përveç, jo be man, thjesht veç puna e heka, mendoj që është sakrificë ekstreme e madhe. Veç pse kanë hek më shumë. Okej. Atë ndoshta Tash kish veç peshu. për paramendoj tash një ditë atërit shokon. Për para prafërsisht më me pa. I çu sabah kish ti bukës në sen. Domethënë fëmin, veç se ke pas në gji, ke dhon gji, ata që po thuja ke dhon vjerës. Tani ja ke nis me hongër me fshiu burr me bukë këton. I kthy apet e ke dhon gji shp- fëmijës, edhe ke vazhdu apet. Domethënë edhe po shkollim e kështu s'ke mujt me dhon kontribut, nëse tash u ardh moshën e shkollimit ose në sen s'ke mujt me dhon kontribut kontributi se s'ke ditën, s'ta ka rrok fort ose nëse. E, okej, ç'të mirë e ki. Tash ti, ki, ti ke dhonë sakrifica, mo ke dhonë për bashkallak, mo ke dhonë për qatë fëmijën, që ato që e kje. Mm -hmm. Tash dita e sodit, ti po qosh, pe bën gati për shkollë, pe ma men terminet që i ka, pe ma men ato fesat që i ka, pe që më në farë kursi, po kthehet apet, Ma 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 shumë angazhime, e po vërtet. këshyr, po këshyr me dhonë ushqim që çdohet, po këshyr me qit me flej që çdohet. A din, tash ai sakrifica na shokon këtu një herë më e madh, ama kon sakrifica për bashkallak. Tjetër. A, Për bashka, sakrificën tash që po bojnë, po bojnë veç për qatë fëmijën që tash ti. E çfarë tash është edhe apet ço thot mos ma mundin. Nonës vet, më çu. A jo, a, del aty, dhe mos më ha mu ty, do të që me një kejt. Edhe tash ti, apet po thom, po kthena, unë po mendoj që shumë ma falënderues apet jena na Op. për nonat e tona, se sa që kjo gjenerata që kanë e kanë e kanë humbur atë mirën, kështu kanë që për çat fëmijë ose këtë botë rreth tina. Qëre, me një farë ane, është pak e, që me thonë, është e përitshme. I pes, di që me thonë një fjalë. Është me një farë Parashikueshme, që Jo, e natyrshme ose e obligueshme është që prindit do të me të rrit. Apo kupton? Po. Ama ja se di çfarë do të me thonë që të u lidha. Tani, edhe tjetra tash ti atëre babë man, babë se ke pa fort. Hmm. Mbramin e herë, edhe se ke pa ku të pi çaj ose të pi cigare me me koshëret e vetë, vllaznit e vetë. tash. Mrena e në kerre. Ah, tash ti man, ti edhe baba po të rrit tash, e po të këshyre, po të bën, e apet dyqysh. E, bravo, për baba man, hiç ato kështu ta japi 100% që që tash ti i rritin, i, i, i sakrifikojnë më shumë se atëherë. Fakt është kjo Po po. Atëherë ma se kanë rru hiç. E s'të nëna jote. Po de? Atëherë, hiç dy dy. Kur e kanë bo një farmashe, a ky këtë babës i ka go. Po ku më Ku, duhet ku, ku të gajtë ja me. Ja, ja, s'ta ka një hiç vallaj, as që po që thoshe ti me jakne ti në mbledhje të prindve, se se me kry punë. Qatë obligimi ka pas më. Vetë qatën mbledhje të prindve me shku njerë, me mu vizatu që aty. Ja, op, ja, ja, kito është e, e pakrahasueshme. Amo, apet po mendoj që tash ti, unë po mendoj, pele keni, keni studim man, të kishin bo e, në Amerikë, që fëmijët e që janë rrit me anemia, pa mendoj, e, që janë rrit me anemia të kështu. Hajde. I përballojnë stresit shumë më mirë se sa këta tjerët. Bravo. Aq, edhe unë që sen, e kum, edhe kum menu edhe kum ni dikun, që ti e, e ki, që me thonë, je ma social edhe nuk janë ngul dikujna, edhe ki, e, je lojal, edhe fjalën fjalë, krejt kur kështu që se sene, man. Çat mësojnë çatë man? Krejt që të sene. Vlerat. Vlerat e jetës ti mësojnë. Po. Faktikisht tu të animu e tu të rengën bolli me atë ka kallzu vlerat e jetës, mos u bë presnjak, bëni mirë se des. Qirop dikush atë në të myt. Çashtu bën pis. Çashtu Kejt që ato, veç Pokemoni ku pa lidhje. Jo, baba e ka pas vlera. Kur fa kuptimi s'ka pas Pokemoni për mua. Hiç pash çfarë. Ka luftu për shoki shokin. S'di veç janë unë, edhe hiç se di Pokemoni o kon, okej. Digimoni më i mirë o kon valloj. Valloj, po veç o kon underrated. Po, o kon underrated. Shumë vjen inati. Digimoni është Pokemoni më i mirë. Story shumë shumë më të fortë ka pas Digimoni se sa po. Pokemoni. Tepër më të fortë. Mm. Sidomos i pari. Edhe tash që po du me thonë që ani një rrit me çat far kompliciteti që mos janë gol bën tash që gjenerata e re man për llogariti po rritet me trash TV man atë po, aty çe he mot po rritet po ishin s'kan vlera çto sene të mutit s'kan dhe vlerë po kshyrin po kshyrin streamera ata që aty pornë që aty goksojnë që aty thonë a unë ja kisha po qështu vallai o zo se se me çi sene tu rrit man me mendim dikoj dikojnë ato rrit ti nuk zhvillon mendim tonë nëse e kshyr tan ditën çka po bën dikush qysh po reagon dikush Fakt është kjo sen. Hej, no. Ja, man. Këty ne na kanë thonë neve çfarë po kshyrin kësi bërllogi, man. Ha. A tash të një me, mu me thonë çfarë po kshyrin kësi bërllogi. Qyre, është një filma vizatum tri, po që si fëmi kur se kun kshyr. Një mu më ja preferu si cilët. Si Bluey, ja? Bluey, man, është tepër, tepër e qëllume. A unë si i madh e kshyri me gjithë qef. Se shumë jep vlera, man. Edhe ty si prind, indirekt jep vlera. Qysh mu sill ti me fëmijën tënd? Bluey ja kisha preferu si cilët. A që të farë? Që pa të be emnin? Paw Patrol. Po, motosh, ja. Paw Patrol, motosh. Kjo Cars? Kaju për shembull. A ka qaj kancer me mana? Që? Po, më nuk kancer. ka qaj. Lusë. A ke këshy në era, tematizohet a? Jo, Veç më, u- kanë vizatu ma lehtë. Është si teori. Jo, më pse motra vet ka flok? A zhut është. Po, ama ky roli kryesor, ma lehtë nashta. Te Family Guy bile. O konë në një, një epizod ku e kanë përzi Kaju. Dhe ke, jo ke tha se papa vetë po duket si kërase lesbike që s'shikon. Për papën e vet. Ku? Që, po të që s'kan kulturë sene. A mos e po marrë rastësisht më duhet se më duket u bo hit që kjo te ferma VIP. Që ja ora të A që ajo është të dalë tash po S'po do. del një Big Brother i mutit, s'po del, as dy s'po dalin. Po Po do edhe të një ferma fermë VIP do me të shti, qilë, po, qia rop, man. Ajo që e ke të O man, pasha rop, nuk Sa s'm të marrë vesh. keq. atë. Me, me, me paragjyku për këtë popullin, po sa të kenë që si sene, man, kërsh që kena punë. Pasha rop, po. A mos është bëjë Kosovë man këtë këshyrin çdo sen. A pse s'pe këshyr bëj punë të mira, po veç punë të këqija? Pse që ka o man Pse s'pe pse s'pe këshyr, ajde cilat vende? Përmenda një vend të mirë që ka si trash TV-je? Gjermani, S'është bash vend i mirë. në Angli, Okej. Francë. Anglia? Po man Anglia është nona e trash TV-s. Jo, jo, po thon për kështu që i kanë punë të mirë. Po anë të hajt kallzama një vend të mirë që si ka pra çdo sen. Jo, jo, po unë veç po të veti. Po Do ta marr si Amerikë shembull. man, Amerikë kanë. Okej. Ka din keq të vendet e zhvilluara i kanë Okej. trash TV. Pse na s'po ja marrëm senet e mira Amerikës, po po ja marrëm trash TV-je. Hajde çfarë është sen i mirë Amerikës që të më mja marrën. Po për çfarë vetë veta Jo, gjema ma, një shtet Hajde, mirë. thoma një sen të mirë që mund mja marrë Amerikës që thu. Po unë s'dashna me përmend Amerikën, ti tho. Pa hajde po ne na pro të Gjermania. Okej. Ti më shirëm sytë edhe kështë se ka qëtë krizën që e ka që tash. Pse s'po ja morëm që e kanë qëtë punë, pse, pse s'po ja morëm Gjermani që e merr bukën me veti, këshy me kërsy. Pse më jam s'po ja marrim qëta Se gjermanët, s'është po ja marrim lifestyle, s'është 3 vjet. lifestyle i shqiptarëve, lifestyle i shqiptarëve është la villa bella, jeta është e mirë çto çto. Okej, ane pra pse s'po munojnë me punu drejt, pa këshyr me ja ngul dikujt na, po po ja marrim 3 vjet. Ose për çfarë njeh ti Gjermaninë? Për të mirë. Maqina që i ka. Okej. Kjerë. Pse s'po ja marrim zanatin, mi maru qato maqina, ose ku pe di unë, po 3 vjet. Ja, ma veç kulturën e punës me pas marrë shkon po. Bo, veç kulturën e punës. Ajo kulturën e treshtivisë. E, po, çto po du me thonë? Efekti i kulturës treshtivisë është që kur ti shefsh ata duket jeta jote më e mirë. Me po tjetër shka mana me me shku, me mujt. Jemi një gati. katon, ma, para Ja, me- man, me me- mujt, jemi- 24 jemi një 7. katon. Qeropt. Pellë somës dikon Kosovë që një me është qa, më një farë, një farë katon. Hogosht. Hogosht, hajde. Hajde në Hogosht, edhe i majt mali që aty në Hogosht. Në Edhe keni cfërc. një shtëpi që aty tulla, s'është e izolume, ftoft man e kije kështu, himena që aty e kallën shporet edhe i këshyr ata thu, he be në budallë që po shkojnë për shesin fytyrën për për pak parë, jo, më mirë për kështu shumë, ose pak hare, ble sa që bën. Është efekti që asaj më. Si di man çto gjithë të thu, po mua apet nuk më hyn kryqi kjo. Pse? S'pe di vallai man. E një një sen që Shumë. po thotë si popull. A di na çto shpesh që i kena rrit që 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 kërëm llafin edhe për që po mshelet apo tema. Bobrecat e seneve. që ata- Këllemi në fillim. Po. Bobreci man, ai ke pa që e sakrifikon veten për masën. Qështu Po. funksionon sistemi i bobrecit. Qështu faktikisht edhe funksionon dyqysh sistemi kinez. Ata shumë janë. Ata shumë janë, edhe Edhe të vogël. edhe të vogël. edhe ushtarët i kanë të vogël. Ama të ta masa e pa ma. Me skautat i kanë të fortë. Janë të meqëm, atë kishte ja rroka një. Tash man, ai ke po që kinez man fuqia ardh- e të armës ka më kon kinez nëse çështë. Allah, po. Që aty në Tunisi. Ah, ka më na myt. E çka është tash mshefcina aty në është që njëri punon për masën, ani, ata punojnë për masën, masa e, e madhe, e madhe. Tash e posh një reportazh, një familje me, një fa, me punu në fabrikë kinezëve. Duhesh me punu 5 vjet me një fabrikë për me pas 5 ditë pushim. Po. E kallzova ditë që thash që pi krahasojmë pse kerret e Kinës më të lihen. Që kjo është e Po shumë e thjeshtë man. Ai punon shumë më shumë se një në Gjermani që punon. Ky Ti në si- Gjermani këtu e ka ato një mi smut, Qashtë. edhe po do ditën e pushimit, edhe ngrem shtatzon, edhe thash më tho. Ti me pas një biznes të suksesshëm në Gjermani, që ki e, ki që tash ti përvojë 10-15 vjeçare, si me sistemin, si me byrokratin, si me punëmarrësin, e, punëdhënësin, ke që tu, ki tash përvojë. Edhe me thonë, pse në Kinë po prodhon kerret ma lirë se na në Gjermani, që aty thom, qia robta ven, atë çto një 13 vjeçar nashta, nëse ju ama pi bje llafi që Shumë është e thjeshtë. Pyetja shtrohet më mirë kështu, pse kerret të tyre po dalin ka një më të mirë se tonë? Që aty do po edhe aty puna e Kosovë, man është. Po man, ama po dalin më inovativ në sene. E që aty është Po edhe inovacioni është kosto man. Ti duhesh me pagu njerëz, duhesh me dhënë kohë edhe pag edhe kejt. Ama edhe ata me kos mundsu. po kanë be man? A Kush? qysh? Kinez shumë shpejt pi qesin senet man. Hajde shumë janë përpara do seneve tash për shembull, hajde një me thosh në inxhinieri të kerreve, gjermanët janë hala larg të do seneve. A o kinezi i zuni man. O man, Ata çfarë? janë shumë shpejt to, to, to. Normal që mund me marr përparësinë e këtyre se sene kryesore që kanë pas këta evropianë ose gjermanë kanë pas kohë me, me studiu, kinezët ja kanë marrë hazër me çdo sen, atë i kanë këshyrën. Po man, këto këto në Evropë, po po thon po folin për Gjermani, këto e, ka, e kanë marrë që man me bo senet që, ta, që, që po thomë në gjithë qëta CEO-ja të shmekera, din që veç numrat i din, as kanë lidhje me kera, as kur gjë, nuk i jipet ati, ati pozicion. Ama ai në fund mundohet me të pru numra plus, me shku të nalë. Po, s'pe po është ajo gjithë. Se qashtu ti veç mund me ra, se atë blerësi nuk ka budall, dikur çon në lesh. Që pe ma një shembull të Audi-a man që tash. Ta ta kom përmend ty një ditë. Edhe e logo e S-it shukon, ose Po. edhe e RS-it. Po. Është një farë katrori i shtremt, i kuq, e që aty në qatë katror e ki R-jen Po. ose S-jen. Po. Ose veç S edhe tani shkruan line, atë për Po, S po, line e po, po, sene. Gjithë kohën që aty. Oh, edhe man Plus masa edhe kam pas një edhe kam pas një shkrim man që e ki njoft fontin. Pi U fillim, kon pak. Tash ti mundesh me thonë, s'u kon çaq i mirë sene, po e ka pas stilin që kurs edhe e ki ditë me në rend cak edhe me të kallzu drejt, s'u do keq, shtri, shkrimi u kon i mirë, u kon njëjtë. si i pjerrët me qatë katrorin, a, s'po di, jo, ndoshta drejt, u konë, s'ka lidhje. Gjithë u konë, e ka pas qato. Tashti, kanë shku, e kanë nxjerr shkronjën prej qatyjit edhe e kanë ndru fontin, man. A di çfarë fonti, kësi që çfarë do programi thjesht normal, random, që e qel, që është i lirë e i keq, si ta qesh programin me hi te fontet, të parin që ato ta As Arial Black s'u kon, po as, as Time, New Time, atë shokon Timeline, atë shokon e... Si di, ekstreman i thjesht, bash atë çfarë dush aplikacioni që është lidhe diçka me font, s'ta qet të më thjesht, që ato ta ka. Edhe kanë nxjerrë prej qatij katrorit. Tashti s'di me kon kesh tu, tu fol, thash qyra pe sheh qëto, a po doket çka ma mirë që do pi kallzojnë foto, personi komplet jashtë shkedhën. Ë, s'pe di, thash, po më për mu njëjtë, a keq ashtu, a keq ashtu, thash, le këtë aton kom e veti. Po. Po tha, pse pse po doket ty që e kanë bo ma keq? Ose pse e kanë bo qëto? Pa, që pe pse? jo, po tani, që të kështu e menu man. Tashti qatë katrorin e kuq, po. që është si i shtrem, po. që dëshmi ashtini shkronjë që aty. Po. është e kuptushme që në prodhim, pak ma shtrejt, në kofshin centa, man, pak ma shtrejt është, se sa me hek këtë prej atyt, e ki veç qatë kuqën knej, shkronjën knej, edhe u kry. A, a je i pajtimit? Që është ma e lirë në prodhim? Po, më më që është ma e lirë në prodhim. E, man. Amo, është qaq pak dallimi që pe bo mot një traditë. Nuk pesh, nuk ço pesh. Hiç. Hiç, a din bash. Hajde për mledhë sa kerr për prodhojshe. Po. S-line. Po, veç më po për S, S, a din se çaton më përdor edhe për S-line, për RS, a din çat kuqen, për këtë e përdor. Bravo. Amo është qaq pak efekti që e shparit për atë traditë, për atë traditë që të hup aty. Amo e kam e kam të e provu gjerman qëton te klientia vet, mi bu do sene pak ma ndryshe, por me këshyrën që po reagojnë. E kur po shohin që po reagimi po është i keq, tani a, a po kthehemi te mas. Po. A o dia a i kthej tash të punët e, e shkronjave, e, e numrave Nuk e di a i ka kthy. Jo, u kry kjo tema tash ti. Atë farë sene që dojshë me bue që gjoshe... Që... A, po, ato po, kështë po thu për qëto në të kuqen. Jo, që të kuqen për të në ato me hekën. U kry kjo temë. Se u kon, man, kritika u kon shumë e madhe. Çka kanë dashur me bu me aton? Po, po dhe? Qëta që blinë... A, bash qata, qata 2 cent po do me shpari. Po, se që man, ai po, po t'jep 100.000 euro, po t'jep mas pak po. për qatë kerr. E ti tash qaty po do me shpari. O, t'jep edhe... Dikush apet thot që dy euro t'jep... të fush, mos janë pa lidhje. Kushton 2 euro në prodhim. Qaj sen, nuk kushton 2 euro. Jo, unë unë thom 30 cent. Ani, po si cili që e blini që si kerri, ti jep 2 euro me qef, ose 5 euro ti jep veç leje qashtu. Qysh u konë? Ai ka me investu 10 euro për me hek qato me janë ato të tunerit. Po, vallai. A vjen qysh? Po. E e çto po du me marr si shembull se jo veç kjo, janë shumë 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 sene tjera që për një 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 cent, veç veç apo ka dikun hapësirë me bo ma lirë, me, me, me ul margjinën e, e kostove. Qërë ma margjinën, nga jtë? Qërë ma një sen e kum pas... Nuk margjinën e kostove, më falë. BMW, man. BMW, në kohë të fundit shumë e kena pas si temë që nuk janë të prodhu kerre t'jeshëm. Mm -hmm. A jena pajtimi për po. këtë kohë të fundit. Kur si na kon kom di çfarë fansat BMW-s, ama kur si kon edhe kritikuesi BMW-s. Mirë, po një sen do të me ditë BMW-ja, ma të me, do të thonë fitim ma të madh për për momentin ma të meçëm janë të dalë. Ata janë të po një një një, një farë filozofi të punës, këtë ndryshe për tjerë janë të e përdor. Edhe po kanë sukses me çto më. Mm. Ama tash është më rëndësi që sukses mana kerret e këqija? Për ata normal që është sukses. Shitshmërinë e kanë man. Ha? Shitshmërinë e kanë. Ata tash që kanë, Ama veç pak, shitshmërinë nuk po bën ditë sotit man me lidh mo. Qëre, koha e leasingit dhe koha e kompanive man, këtë e kanë ndryshu tregun. Këtu një herë man ki, ki, ka ble secili kerr për veti. Po ke mirë ki qëto. Ama a është konkurrenca çaq e madhe që me thonë BMW është e keqe? Qysh? Qërë tash na po thonë. Jo, jo. A din, jo. nuk mu me thonë që tash ti, po. a Mercedesi man, po ashtu çit kerre, jo po man. Jo, jo. Ata edhe Mercedes auto po mot, edhe Audi auto. Piqes në ajde tash S klasën e re e kanë e kanë një shu pak me thonë me me krahas. S'pe ka një shu veç. Kanë bo diçka. Ke kanë bo diçka. Audi man me atë gjashin që për shembull, ai për mua është hap të madh që janë të bo man. Nuk janë të bo atë fare. Nuk është jeshëm man. As BMW, mirë po BMW-ja strukturën e fabrikave e kanë dhënë çasë suj që me korrë sukses më shumë. Ata po mujshin me përshtat trendin më shpejt. Se tash ti për shembull Mercedesi kanë thonë, "Ej, a di çka, po bëjmë veç elektro dhe kanë shku kanë shino, hop, kanë drejtë fabrikat veç për elektro. Këta man i kanë majt fabrikat, mirë po po mujshim shumë shpejt me variue. Mm -hmm. Nëse tash trendi shkon ka elektro, çat fabrikë mund me prodhu motorat elektro. Nëse trendi po shkon më shumë ka ha kësi far motorat djegëse, Shumë më shpejt shkon nga motora djegëse. Po qyre Mercedesi që atëherë kur po thu ti që kanë vendosur për elektron apo i bojna kështu, e kanë e kanë pas pozitë man me menu që na jena baba çat bojna na e Ka shesim. kon gabimi të man. E, po, Ata shton ata kanë gulin, mund me shit mund të blin. Kur i kanë vendosur çdo se kjo gjithmonë planifikohet ekstrem më herët. Po. Kur e kanë vendosur çdo i kanë pas punët ekstrem fort. Ama ma e as kanë kanë pas menaxhera që i C63-shin. parashikojnë çdo sene. Po që ta bëjnë man që s'kan lidhje me kerre, unë për çta po them. A- a- Hajde të që po thu këta si Ose këta si thot dikush thot, hey, unë jam inxhinieri që saj që saj që sa vjet, unë po them që kjo çto s'bën. Vjen ai CEO-ja, një që si Carl Cornelius, aty që Po. pat ky, e Po. thot, jo jo, qyre, ti na aty po, ama unë ku ma këto për numra, unë 5 vjet e ardhshëm kam ju pru e, 2.5% plus, ti s'fol, unë e foli këto. Po n- Cornelius është baba i me hongër mutin e vet. Po po, ky si ka ardhë, ka thonë Mercedesin, po planifikojnë me bo veç brand luksoz. Po, Mos me premium. pas as A klasa, as CLA-ja, veç E e tenal. Bile edhe E-ja o kon a peqesin ajo. Po po po. Edhe qa bo tash? kthyte mas, Jo, vlla, shko kthyte se- se- mas. nuk- A e kanë qitë CLA-n e re, a ato, a këto. Shumë, man. Edhe bile CLA e ri tash i kanë shti shpresat më të mëdha çat kërsh aty. Që kthehet apet Që janë? në formën e E vet. tash po, ama ti apet s'mund me me thonë gjithë e, jo kena maru kert mirë se qyre sa i kena shit. O ti i ki shit o në qim, se i, e, ki, e ki dhonë një farë pakete interesant. Sigur për BMW-n që thojsh, ha? S'duhet më ndru, që thonë ata s'duhet më ndru ulën. Jo, duhet më ndru ulën. Ama ti po thu s'duhet për me dal servisi më i lirë, që me pas një arsye të madhe kur vjen Se- kompania me ti qashtu. me ti marr 20 kerre, e thu hey merri se qyre 20. Ti në kerr e ki që ka servisi më lirë të une. Po, Po. me, me llogarit 20, Qashtu. me llogarit në vit, në 2 vjet, në 3 vjet, atë so parën e pështon. Edhe ati nuk i ha leshi ma qysh do këtë kerrin. Atë se e ka për e që aty janë të shku leasingat me mas, aty mos po përcaktohet ma një shia. Ti tash ti punëtor, shefi jot po ta jap ty një kerr, edhe ti thu ja ç'ky BMW s'po më pëlqen, a bën me marr që ti thot. Mërë, Qëto e mërë, ki, që do po merre. them. E Tash ti qato s'e s'e merr ma si, e, i suksesshëm o ky kerr, se qysh sa shumë e kena shit. Ah, se ke shit për jeshi. Ja mirë e ki. A i kena pas se erdhëm fundit, Ha, po, bra. edhe shpejt për leasing. A të një temë që e pata frikë që thash, s'pe di me non ka një kur pi shef dhe oferta që po të japin, mos është leasing më lirë man. Tani hina e këshyra halumtova man me sigurim me këtë, nejse s'po foli për ndaj ka farë kerre man. O këshy e këshysha që aty një farë kerre çka ke be man? Hyundai ato ha. Jo be man, Ki- jo. Mitsubishi Ah, Outlander, Mitsubishi, po. Mitsubishi Outlander hybrid për 235 a 240 më bëj u bëj kit për këtë muaj, me sigurim me këtë. Në mujt. Mujt. E keni hybrid 3. I gron 2 vjet e kthen, okay. Tash të shepin ka një spja vleme man se ti kur po kshy kështu me ble kerr, tash e llogarit që që po ta thash, e llogarita kerrën kur e kam marrë unë. Sa kom dhon për to, që sa e kam e kështu, o më dil ke tash që më dil ke 200 e diçka më do këtë. Ama okay, vazhdoj se edhe një Amo gabim. tani se kom deri në fund, atë. Thosha, më pet më lip më qes kështu me marrën. Se s'po jap një amo tani që më kështu çat kjerën kur e kom marrën çat ku, u kon full. Atë e para. u kon full e fullit, atë u kon që s'kish paritën në aton as aton. Me marrën çasi kjerë të krahasume me çtashte. Leasing çase suaj, unë dal 400 500 euro tani. Po po dhe, ama unë çfarë du me thonë, edhe një gabim tjetër është në këtë matematikë se ti s'e krahason me kerrin ton që e ki ble para Fakt është ky se. 10-15 vjetë? Jo, 10. Jo, Jo 10, 10 11 vjet. e kom. 11 vjet, okej. 11 vjet. Para 11 vjetë tregi ki tjetër u kon. Ti duhesh që tash ti me krahasu një kerr me leasing edhe një kerr me blej. Mhm. E që aty tani mund me ditë. Ja më pet po dikë më më shtrejt. leasing. Leasingi është man pak ma zotniçka Luksos, është, që mos luksos, me pas ti luksos, po. asnjë kokëdhimbje, as kur gjë hiç, s'bën mirë, s'bën e kthen e ki veç që kaq. Duhesh me pas pare man, se ajo mas dy vjetë e kryen, varet çfarë kontrate bën. Tani, jet pa kerr, i ke harxhu ë, çdo muaj çfarë ratën aty që bjen, ato pare kanë shku edhe në fund kerr s'ki. Po, dhe I ki kthehemi shfrytzu, te ajo që- ama shfrytëzimi i shtrejt. Po kthehemi pa të gjënë që pa ta hongër mot atëherë për ata tipa që morën leasing cash ose atë livdon. Po më duhesh mi pas një parë për me marrë leasing që ashtu që janë on të të. Që leasingi nuk është, nuk është, nuk është lehtë. Po ama pe që aty dhe shumica janë ty, aty s'ki pas faj, që nuk i kanë renët për që ato, jetojnë qysh jetojnë, Mbi ama e nivelin e bojnë. vet, Mbi nivelin e, jo, nën nivelin. jo mbi nivelin e vet, se kjer çasi kjer me pasën, Jo, jetën e kanë nën nivel, ama kerën apet e marrin, mu shit në qim. po se se është kjer mbi nivelin e vet, man. A kerë, po, ama Jo, jetën e jo, kanë po nën mre, nivel. Kjerri është mbi Po. nivelin e vet, apo të qysh. Është një farë matematike, man. Pa e pas ti. Që me thonë një farë formule, pa, pa i pas ti do rene, s'mund me pas kerr, man. O, man, sa të më dolë një që po thu ti, një ma gjë për dolet, unë një ashkali. E kishë marrë një X6, man, gjenerata e parë X6-it. Mm -hmm. Ne, ata bomba jo, konë. Bomba. Po, një bash kap në qimë, konë. Alo, të shumë pëlqen. Mm -hmm. X6, ma jeshëm që ka dole, mm -hmm. që jo, konë. E, e kishë bo me qykë, ku me di me manë, ka punu, ose sa ne, kishë dalë këtë familja aty, e kishë në qitë një kur dili aty, man. Me kishë marrë një farë, uh, as shampanjë, man, s'ke po ke prosecco Rotkäppchen, atë që për 5-6 euro blin te Edeka, edhe kishë dalë ke familja aty. Ta! Lagë pak, ja ti di ka pak, petën pak e thyn në rroj, man, edhe qysh, o, që janë për to Ferrari ke, man. Kena pak aty, në ngushtoj që ka e shifshe, po kena dhe, theve që janë, no, që apo ta kari, man, edhe qysh, e këzofsh. Që jo, man, puna e patriarkalit, apo që? Që çfarë hobi që trajt na kena me pos ka 30.000 euro. A me thon gruja, me thon po. gruja, blema një kuzhinë 30.000 euro, valloj të bi grosh ka e di normal. Shumë shumë fenomen interesant man. Që kjo aty të shikoj puna e e, e kerrë më kon, çfarë sen i rëndësishëm. Me pos S'pe di valloj. Po kerr është Plot man edhe në Kosovë po foli, edhe pse statusi është. Po të lujnë me çfarë kerre kanë në Kosovë, ama unë më me të thonë që një koxha një shumicë e madhe man i, i kanë kerrat më të shtrejta se sa jetën që e ka që e ka. Po më. E që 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 ajo be man hiç s'më nkryja. Po më man ço. Me pas halo shembull i thjeshtë, me pas shtëpinë pa ly e pa t'izolume, a me pas kerr të shartë para dere, s'pe di. Po, ne ti, ai si vën rëndësi shtëpisë të izolume, ti vën rëndësi çasaj. Po mirë. Tash secili ka ato rëndësiat e veta ku i vënon aty. Ti kush thotë shtëpia është që thotë, edhe në si sen që shtim parën të edhe hupa, edhe. Shtëpia? Po dhe, është Kush tha? investimi vdek ti kush thojke. Aha, thojke. Thojshin, Jo man investimi vdek to kerri man, mos ja të shenore. Ti kush dikush thotë nuk më përfitu për kerrë, apo ç'është? Ah, buvi kofti i vushtrës. Tash dikush dikush thotë po fitoj për kerrë. Po. Unë çfarë më pa ai njeri tash është edhe mirë që po ndryshon mendja se tani po vjen që po vjen të u pjekën apo çysh. Para 10-15 vjet kisha thonë unë jo be kerrë ta thënë roja çysh. Po, do në be man unë e ka ma ketë, po apet Amo, apet tash të menu, po be është është një sen shumë i fortë kur ti kish rënë. Shumë ego është man, kur gjë tjetër. Kur ti kish rënë ato shen, edhe unë shumë Bravo, por çata dhe po them? Kur ti kish rënë ato shumë sen i fortë. Një shembull të thjeshtë me marr. Pa e pas ti banesën ose shtëpinë 100.000 euro vlerë, s'mund me pas kerr 20-30.000 euro. Ani pe dikush thotë na shpia fus. Ani dikush po thotë, o ma mirë një dy dhoma, me bllok am po kam qenë me groni McLaren. O, bravo, që janë. Ani dikush aty po e vën rëndësinë. Po mirë. Amo apet dush me pas kushte për me marrë një McLaren, apo çysh. Nëse i ke rënë me marrë një McLaren, ok, ke në rregull. Unë për shembull, unë shumë më meraklin kere kisha pas spoko qef kom njerë me gro një Bentley. S'di, ke më jetë qysh, se më duket hala është i vetmi kerr që është babosh, edhe kështu është kerr be hala, që janë edhe ko prek në to, tang tang tang, ka Po shkojna be man te Bentley Buqja? Ati shkruj. Shkruj me Bentley Buqës. Edhe shkojna i thom, hey, hajde bëjna pak intervistë, pak sen, ta provojna i kerr, edhe të lot ty mi gro. Ku? Tinza. O, ma thënë rroj, man. A, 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 a thu vje buqja me ne? Jo, me buqja me ne. A ne ulum për mas? Jo, me buqja s'na qenë. E ulum buqja për mas në mes. A jo, dhe i qetë dy dusht. Jo, na qenë na shet fore, ai më na na lun koç ne, vëllai po. Jo, pse mu më duket shumë jo, frajeric. Jo, po, ma frajeric është, po, po na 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 lun koç ne, atë kështu bash. Çashtu kam. Po atë si ai jeni të sigurt që dini mi gro këtu me kera, atë kështu. Ah, or çashtu kënosh na kejt. Çase A mo çe për shembull më jesh mi gro një një Bentley. Më duket që është kerr Mos hifsha nër dhe pa ta plotësu që dëshirë. A, tash ti, ti si një si kerr. A veç më duket, a është hala kerr tamam kerr. Jo, ma, unë menoj edhe unë shumë e kam një simpati të veçantë për Bentleyn, veç një sen më çudit, që bëlej shumë shumë pyetje interesant, po s'di sa sa kish guxu mu përgjigj. Pse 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 hup vlerë Bentley? A u për me vlera? Po be man, shumë interesant është pse s'mund me majt si një, ok, tash ti krahasim jo i mirë, ama Ferrari që modele të caktume e mas poku vlerë ose nuk hup shumë, ose një Rolls Royce. Bentley man për ka kvaliteti, nuk ka ma i keq se Rolls Royce. Tash ti jo, Bentley është e VW-s. Po ani be, Bentley apet Bentley o man, s'un prej kërkon Rolls plastik Royce man. BMW është. Po de, hajde, apo ja nisëm qashtu bro. Po. Bentley man super kvalitet ka, si për ka likura, si për ka krejt man çka të preksh ka kvalitet. Po e çata Çato s'po po kuptoj pse humb vlerë. Ma shumë se një McLaren për shembull. A që të ngushtove, e, nuk, jo McLareni valla nashta njëjtë shkojnë nëse hu pak më shumë vlerë. Edhe e njëjta edhe te McLareni. Nuk shumë pak kerre më nuk që mohën stabil janë. Nuk janë shumë kerre që mohën fort stabil përveç Ferrarit. Ama ku e bën gabimin, që të s'po kuptoj. Masa nështë? Ka njerë veç edhe emri që janë. Nështë edhe emri. Po. Edhe një send ishte me thonë, aty që thonë ditë ky i ky kroati është men, menaxher te Bugatti. CEO, po, Rimac. CEO, a di pse është Rimac CEO te Bugatti? Hm. Se ka 50% të aksioneve. Po te? I ka bli aksionet. Po. Tash po ka krejt. Po po, në qima është ai. Po vija pe shet Bugattin. Qyre? Krizë financiare. Pe dorëzojna, e tash Rimac e merr krejt. Nice. Ky ku dhe? U shpak në kritik, po s'unë e kom përcjell. A e kena pas që temë do këtë? Për pjesë, u kondi shka Po, kritik, be. për pjesë. Qështu e mërëtë, ma? Hajde. Po, në 10 minuta për te. Ecëm se edhe pak loja ja nis. Hajde. Qështu? Të A knaqësi. për këta, a për këta që tash ti veç u kry loja, këta tash ti në mes pjesës, s'na këshyrin, ma kjo Ja, na ja, këshyrin ja, loja. këtë lojë, unë Jo. kam kështu lojë. Qështu? Sa ja nis? Nënt. Ah, që të një orë. Kjo epizodi shke pak ma ma e qetë. Ma e qetë, Nuk kena ama po. derë të kesh, ama, ka Ama njerëz kena kështu. fol tema me Kena fol si burra. filluse. Hajde. Pjaci. Qka po dojm, na po thojm E qka stojna s'thojm Edhe me na shoju dojm.